investim kapital që është nisë përfundu, shikoni, por çka shihni ju, çka mendoni kur thoni investim kapital. Unë mund ta fol për Gjakove, për Kosovë, janë të tjerë të cilat kanë qenë edhe deputet gjatë këtij mandati. Ne duhet ta vazhdojmë me këto betejat politike, të cilat me kushtaktu nga ana jonë. Edhe pak ditë na ndaj nga zgjedhjet. Mbrapa me është duke mbajtur fushat Partia Lëvizja Vetëvendosje këtu në qytetin e Gjakovës. Pyetja ime për kandidatët për deputet të kësaj partie si dhe zyrtar të kësaj partie është se cilat janë 3 investimet më të mëdha kapitale që qeveria Kurti ka realizuar. Se cilat ishin përgjigjet e tyre, ndiqni video në vazhdim. I keni krejtën faqet e ministrive për pacë. Vlerësht muni me hy aty dhe me pasë se cëta ministri qka ka për. Shumë vjen kesh që shumë keni informata, po fatkeqësisht nuk i bëni publike, nuk e di arsyën. Po i keni krejt të rështume se cilën prej krejt. Për gjithë shka, e dini ju shumë ma mirë se. Shlirheni të faqet e ministrive për pace, këqërini edhe vetëni edhe njerëzit i ti. Shikoj, investime kapitale janë projektet, ka disa projekte masive që janë nisë, disa që janë trashëgu, po pa të ndështu, shkaku për shembull të rrugë të shpronësimeve, kompleksiteti i disa dosjeve. Investimet janë bu aksi strategjik ka qenë mbrojtja, rearmatosja, konsolidimi të FSK-s, policisë, investime speciale. Investimet kapitale tash veç po finalizohen rruga për Podje, për Mitrovic, për Pej, Gjakov. Investimi tani që është më shumë privat për parkun fotovoltaik me 100 megawatt, mbi 7 milion euro. Ka, po mendoj projektet mëdha infrastrukturore tash që do vinë janë Kurudhat. Unë jam shumë i thari, se duke qenë se vi prej Franca është lidere botërore e Kurudhës dhe trenit, e Kurudha, Gjakov, Prishtinë, Gjakov, Shkodër, të janë projekte që të marrin, se cili projekti merr 400-500 milion euro. Po të përfundum kështu saksisht një investim kapital, një investim kapital që është përfunduar. Në mandatin është nisë mandatin qeverisë Kurti edhe është përfunduar. Po s'kam qenë pjesë e ekzekutivit, unë jam kyç mas mandatit, po investim kapital që është nisë përfunduar, shikoni, por çka shihni ju, çka mendoni kur thoni investim kapital. Investimi kapital merr kohë, shtrihet në kohë. Për shembull një autostradë komplekse, një termocentral i ri, këto marrin shumë kohë. Investimet kapitale e qeverisë Kurti, po qeveria Kurti ka investuar më shumë në politika sociale dhe natyrisht që politikat kapitale na i kemi 1000 sa projekte, të cilat janë investuar dhe të cilat mund t'i gjeni. Të fillu pi Gjakovës që kemi qerdhen më të madhe në Gjakovë që kena investuar dhe 2 që në ato, 3 qerdhe në përfshatra, shkollën më të madhe rreth Dugagjinit, në Gjakovë, është në punështet do të ndërtu. Ura fshati Trogovë që ka prit më 10 vite dhe shumë projekte tjera lokale. Unë mund ta fol për Gjakove, për Kosovë, janë të tjerë të cilat kanë qenë edhe deputet gjatë këtij mandati. Të qeverisë që do të vija, apo asaj që ka qenë? Asaj që ka qenë qeverisë. Investimet kanë qenë, nëse nalemi në fushën e arsimit, kanë qenë më shumë se 42 milion euro të investuara në Kopshte dhe në Qerdhe. Më shumë se 17 shkolla të përfunduara. Me qenë se jemi në Gjakov, vetëm në Gjakov ne kemi investuar më shumë se 12 milion euro, kemi ndërtuar 5 qerdhe, kemi filluar fakultetin e mjekësisë në Universitetin e Gjakovës këtu, 2 sallat edukatës fizike dhe pajisje me kabinete dhe 2 laboratore. Përgjithsisht në përmirësim të infrastrukturës shkollore ka pas një avancim të dukshëm dhe se asnjëherë më parë. Shumë investime kapitale, por me qenë se na u ndërprej mandati, padrejtësisht, ne duhet ta vazhdojmë me këto betejat politike, të cilat me kushtaktu nga ana jonë, vetëm me promovu punë, mu përqendru energjitë edhe në projekte të reja. Ashtu duhet me vazhdu me këto fushata, por padyshim që investimet pa faja kanë qenë rruga prezantetove që kap në ledh. Bagjet më. Investimet më tepër të natyrës, jo infrastrukturore, që ka i vlerësojnë janë ato të çështjeve sociale, që fatmirësisht për herë të parë në histori kemi një qeverisje e cila fokus e ka qytetarin.
shtesat për nënat leona që nuk punojnë, pensionista natyrisht që të mon ka hapësirë për me bo ma mirë, por ka qeni mesazh që qeveria ka fillu më brengos për qytetarit dhe për mo është kjo diçka shumë e rëndësishme, ndoshta se sa ndonjë kështu investim që mund të quhet si prerje shëritësh apo diçka. Zoti Rusteva, kisha mujtë edhe juve shkurt. Pajton plotësisht me artonin. Po sipas jush, cilat janë 3 investimet më të mëdha Pajton kapitale? plotësisht me artonin. Çka pajtoni? Veç ka dhënë deklaratën e tij, domethënë asnjë pikë, asnjë prezë nuk ka hequr.